Gjukata e posaq me ka liruar gjyqtare në akuzuar për korupcion Mimoza Margjeka duke ndryshuar masën e siguris nga arrest shtëpije me detyrim paracitje. Margjeka akuzohet nga spak për korupcion pasi nga përgjimet rezultoj se bashk me bashkëshortin e saj dhe një avokat i kanë marrë një shumë prej 6.000 eurosh një të arestuari me qëllim për të liruar nga burgu. Nga anë atjetër, Margjeka ka akuzuar spakun se nuk ka asë një provë që tregon se ajo ka marrë këtë shumë nga familjarët e Orion Balit apo avokatit të ti Skander Demiri. Gjyshtarja e ka quajtur arestimin si një veprim politik, duke e lidhur me vendimin e dhën pas zgjedhjeve në durës, ku Margjeka refuzoj të jepte mandatin Valbona Sakos. Margjeka e komanduar si gjyshtare në apelin e durësit dhe bashkëshorti saj Arbencara u arestuan pas akuzave për korupcion. Arestimi u krye me urdhër të spak dhe përgjimet zbuluan dhe emrat të tjerë të përfshirë në këtë. Për Arben Carën, Nejton Balin, Klaudio Gjillën dhe avokatin Skënder Demiri, gjukata kalon në fuqi masat e siguris të dhëna më herët.